Kreu i Partisë Demokratike është prehur i penduar që në qeverisjen e tij ka lejuar baste sportive, por teksa qeveria po i rikthehet legalizimit të tyre, Berisha kishte një akuzë të fortë. Duke e përmendur për herë të parë me emër, kreu i Partisë Demokratike tha se pas lajmit për shtukjen e Ervis Martinajt, tashmë industria është në duart e Olsi Ramës. Dy persona kanë qenë të njohur në fushën e basteve. Ka qenë Ervis Martini. Ai ka qenë i njohur si njeriu më kryesor i kësaj industrie. Askush nuk merr vesh të vërtetën, por e vërteta është që fill pas zhdukjes, eliminimit apo largimit të tij, baset u rikthyen për t'i marrë kush. Olsi Rama. Sot mbreti baseve është Olsi Rama. Legalisht tani i legalizuan, pavarësisht se përpara kishte në shumë rufet kundër baseve, dhe unë nuk jam për industrinë me katëve dhe të bizozit, nuk jam, jam penduar që janë lejuar gjatë qeverisë sime. Duke përforcuar qëndrimin e tij se largimi i drejtorit të policisë erdhi për shkak të aferave të familjes së kryeministrit, Berisha u ndal edhe tek arrestimi i policit i cili shërbeu si shofer i Ervis Martinajt, që sipas tij ka dhënë dëshmi të rëndësishme. Ky takoi jetëror apo jetmir latër, i cili ndër të tjera i tha se Aldi Veliu paguaj 30.000 euro në muaj nga Ervis Martini. Dhe ishte blevit. Kreu i PD-s është ndalur sërish të kafera si që shuan a i të portit të Durrësit, duke sjell fakte të reja, që ky investim po kryet edhe me biznesmen anti-shqiptar. Tentakulat e mafjes Rama Alabar përfshi vëllezrit Karic dhe më të dashurit e Lukashenkos. Kemi të bëjmë me një dorëzim të portit më transishëm të Shqipëris, mafjes më të rrezikshme. Edi Rama, bratja Karic, vëllezrit Karic, dhe të kuptohet vuçiçi mbrapa tyre. Sa i përket aksionit politik, Partia Demokratike nuk ka një datë të nisjes së protestave, por bashkë me Ilir Metën, Berisha tha se janë angazhuar për të bërë një opozitë të fortë kundër qeverisë.